Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Minerali kryesor i cili mbron trurin dhe përmirëson kujtesën, i nevojshëm për personat mbi 40 vjeç. Si qendra e kontrollit të trupit tuaj, truri ka funksione kryesore për shëndetin tuaj. Ai ka funksion të mbajë në lëvizje rrahjet e zemrës. Lejoj të lëvizni, të ndjeni dhe të mendoni dhe të kryeni shumë funksione të tjera të përditshme. Gjithashtu për ta mbajtur trurin tuaj të shëndetshëm, duhet të ndiqni edhe disa hapa të stilit jetës të shëndetshme, në mënyrë që të keni edhe një tru sa më funksional. Një studim ka zbuluar se marrja e një shtese të caktuar mund të përmirësoj shëndetin të trurit tuaj. Por cilat janë përfitimet e plota të suplementeve? Një studim i ri botuar së fundmi sugjeroi që plotësojmë një ditor me vaj peshku, acide yndyrore omega 3 që përmbajnë 1000 mg DHA, plus ushqyes mbështetës, prodhon përmirësim të ngjashëm të funksioneve të trurit, si të gratë ashtu edhe të burrat e moshuar. Studimi u kryer nga studiuesit e Universitetit të Bournemouthit në universitete të ndryshme të Anglisë dhe shqyrtoi efektet e plotësimit dhe ushtrimeve aerobike në lëvizshmërinë dhe funksionet njohëse të gratë e moshuara. Studiuesit identifikuan përmirësime të ngjashme në dy masa kryesore të funksioneve të trurit, kujtesën verbale dhe funksionet ekzekutive. Kujtesa verbale, sa më mirë mund të kujtojmë informacionet, sa më lehtë mund të mbani mend fjale në një listë. Funksionet ekzekutive, mënyra se si truri juaj menaxhon informacionet që merr, duke planifikuar veprimet dhe informacionet tuaja. Studimi ekzaminoi ata që merrnin suplemente dhe nuk po ushtroheshin, dhe ata që nuk merrnin një suplement por po ushtroheshin. Krahasuar me një grup placebo dhe arriti në përfundimin se shtesa prodhojnë efekte të ngjashme të funksioneve të trurit, sikurse edhe ushtrohemi. Studimet u drejtuan së fundmi edhe nga neurologët shkencëtar më të mirë të mundshëm. Ata arritën në përfundimin se aktiviteti ulët fizik mund të jetë një problem për njerëzit e moshuar, prandaj marrja e këtyre suplementeve është një zgjidhje e duhur për ta. Ky studim paraprak ofron mundësi integruese për shtesat që mund të jenë në një gjendje zbutëse të disa efekteve të aktiviteteve të ulta fizike në rënje me funksionet njohëse, sidomos tek moshat e moshuara, duke përmirësuar kështu aftësinë kryesore të trurit tuaj, e cila është mbajtja mend dhe kryerja e nevojave ditore të kujtesës. Plakja shoqërohet me një rënje progresive të funksioneve njohëse dhe fizike, dhe studimet të mëparshme sugjerojnë se plotësimi përmirëson njohjen dhe lëvizshmërinë të gratë e moshuara duke marrë suplemente specifike. DHA-ja luan një rol jetësor në ruajtjen e strukturës dhe funksioneve të trurit tuaj. Në fakt, ajo përmban rreth 25% të yndyrnave totale dhe 90% të yndyrnave omega 3, që gjenden në qelizat tuaja të trurit. Acidi yndyror omega 3 në vajin e peshkut, EPA, ka efekte antiinflamatore që mund të mbrojnë trurin nga dëmtimi dhe nga plakja. Marrja e suplementeve DHA ka qenë lidhur me aftësinë e përmirësimit të të menduarit, kujtesës dhe reagimeve të njerëzit të shëndetshëm që kanë marrje të ulët të DHA-s. Gjithashtu ka sjellë përfitime te njerëzit që përjetojnë rënje të lehta të funksioneve kryesore të trurit të tyre. Gjithashtu, ka edhe një sër benefitesh të tjera të cilat mund të përmirësojnë trurin duke përdorur receta të ndryshme dhe duke pasur një kujtesë më të fortë. Kjo është një nga ilaçet më të mira për kujtesën dhe qetësimin e mendjes. Sipas ekspertëve, rozmarina përmirëson qarkullimin e gjakut në tru dhe ndihmon në rritjen e përqendrimit. Vetëm një vit më parë, shitjet e këtij vaji të rozmarinës pasuan rritje të shumë të larta pas studimeve shkencore sipas të cilave kjo bimë thjesht përmirëson ndjeshëm kujtesën tuaj. Blerjet u përqendruan kryesisht në rradhët e studentëve, të cilët në sezonet e provimeve kanë nevojë për një kujtesë më të mirë dhe më të fortë, por edhe të moshuarit që kishin probleme me kujtesën ose njerëzit që po kalonin situata jo të mira në verë, të shoqëruar me pagjumësi. Shkencëtarët besojnë se aroma e rozmarinës ndikon në gjallërimin e aktivitetit të trurit. Vaji esencial i rozmarinës është përdorur freshekuish edhe për të larguar dhimbjet e kokës, dhimbjet muskulare, reumatizmin dhe artritin.
Rozmarina ka aftësi parandaluese të rënjes së flokut, gjithashtu është e mirë edhe kundër thinjave. Rozmarina me qumësht qetëson dhe ju ofron shumë mendime më të mira. Një filxhan me qumësht, një degë rozmarine të thatë edhe një lugë gjethe me rozmarin të thatë. Gjithashtu ju duhet edhe një lugë çaj me mjalt për të përgatitur një përzierje efikase për të ndihmuar në përmirësimin e kujtesës suaj. Ndajeni degën e rozmarinës edhe copëzat hidhni në një tenxhere me qumësht edhe i lini të zinjë së bashku. Hiqeni nga zjarri dhe leri të qëndroj së bashku për 5 minuta, gjatë të cilave duhet ta përzieni lëngun vazhdimisht. Shtypni gjitha copat e rozmarinës dhe lëngu që lëshojnë është një aromë e fortë dhe do të çliroj vajrat esencial. Shtoni mjalt dhe çaj është gati për të konsumuar dhe për të gjitha problemet që mund të ndihmoj në përmirësimin e kujtesës suaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Në këtë video do ju paraqesim disa këshilla që do ju ndihmojnë të rrisni funksionet e kujtesës, të bënin trurin tuaj më të shpejt, të rikuperoni vizionin tuaj të humbur dhe shumë gjëra të tjera. Ju vetëm duhet të jeni të qëndrueshëm në rezultate më të mira dhe së shpejti do të ofroni një zgjidhje më të mirë. Mjeti parë dhe më i fuqishëm natyror që do ju ndihmojë të rrisni kujtesën tuaj dhe ta aktivizoni gjithashtu edhe koncentrimin tuaj është rozmarina. Kimikatet e gjendura te rozmarina rrisin performancën e trurit. Besojeni ose jo, por dhe aroma e saj mund të bëjë mrekulli. Thjesht vendosni një vazo me rozmarinë dritare ose përdorni vajin tuaj esencial për masazhe dhe do t'ju rris kujtesën. Panxhari. Panxhari ndihmon në qarkullimin e gjakut në trurin ton dhe kështu rrit edhe kujtesën. Veza e tërë. E verdha e vezës përmban vitaminën B, e cila është e vlefshme për mirëqenien e trurit, kështu që shtoni ose rrihni marrjen e vezëve në ditën tuaj ushqimore. Peshku. Peshku si sardele dhe salmoni janë të mbushur me acide yndyrore omega 3 për funksionin e duhur të trurit. Peshku është gjithashtu i shkëlqyer për të rritur kujtesën. Avokado. Avokado ndihmon në rritjen e funksioneve të gjakut në tru. Boronica. Boronica është plot me antioksidantë dhe këto ndihmojnë në mbrojtjen e trurit tuaj nga dëmet oksidative. Qepa. Qepa gjithashtu mund të ndihmojë për këtë shkak, kështu që duhet të përfshihet qepa për të përpunuar dietën tuaj të përditshme dhe për të përmirësuar dhe për të rritur memorien tuaj. Drithrat. Kombinimi i fibrave, karbohidrateve komplekse dhe acideve yndyrore omega 3 janë një ushqim super i mirë për zhvillimin e trurit. Arat. Arat rrisin rrjedhjen e oksigjenit dhe shtojçave themelore për të dhënat dhe për të përmirësuar trurin. Për më tepër, yndyra pengon omegën 3 në arë që të rritet niveli juaj i shpërqendrimit. Çaji jeshil. Nëse dëshironi të mprehni kujtesën tuaj dhe të rrisni kapacitetin tuaj të trurit, si dhe të rrisni kujtesën, pini 2-3 gota çaj jeshil të përgatitur çdo ditë. Çaji jeshil mund të rrisë nivelet e përqendrimit dhe gjithashtu funksionet e tinjose, sepse rrit lidhjet elektrike të trurit. Çokolada e zezë. Çokolada e zezë ndihmon në përmirësimin e kujtesës suaj dhe gjithashtu për të rritur nivelet e përqendrimit për shkak të antioksidantëve të fuqishëm dhe përmbajtjen e kafeinës. Kungulli. Kungulli është plot me vitamin B12 dhe acid folik, i cili mbron nervat, trurin dhe lëndimet. Domatet. Likopeni është një antioksidant shumë i fort në domate. Ajo mbron qelizat e trurin nga dëmtimet dhe radikalet e lira dhe punon shumë për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Shafrani i Indis. Kurkumin është një substancë e gjetur në shafranin e Indis, mund të rrisë kujtesën dhe të parandaloj keqësimet. Konsumoni më shumë shafrani indie. Rritja e memorjes dhe përmirësimi funksioneve të trurit tuaj duke përdorur ushqime është kaq e lehtë dhe do të përmirësoj gjithashtu edhe ndjeshëm kujtesën tuaj. Rozmarina është një bimë që përdoret në kuzhinë. Me kalimin e viteve, është vërtetuar se rozmarina mund të përdoret si ilaç shtëpiak në shumë probleme të ndryshme shëndetësore. Një nga vetit unike shëruese të saj është mbrojtja nga ankthet. Kjo është arsyeja pse gjatë kohërave të lashta është vërtetuar dhe është mbajtur në një jastëk. Studimet kanë vërtetuar se rozmarina është e pasur me shumë acide natyrale, të cilat luftojnë radikalet e lira që dëmtojnë në trurin tuaj.
Prandaj mund ta përdorni rozmarinën në të mirë të shëndetit të trurit tuaj, duke pasur një kujtesë më të fortë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.